Një efektiv i policisë dhe vëlla i tij janë dhunuar nga një grup personash në orët e para të mëngjesit të kësaj të shtune. Ngjarja ndodhi në rrugën Besimalla në Tiranë. Dy vëllezërit ishin duke lëvizur me mjetin e tyre përgjatë zonës, kur një grup prej 5 personash u kanë dalë atyre para. Pasi ndaluan efektivin dhe vëllain e tij, i kërkuan këtij të fundit një shumë parash, pasi pretendonin se ai u kishte borx. Në sherrë sipër, dy vëllezërit u goditën me sende të forta, si shkopinj e gurë. Si pasojë e goditjeve që kanë marrë, polici dhe vëllai i tij janë dëmtuar dhe ndodhen në spital, jashtë rrezikut për jetën. Efektivi që kryente detyrën pranë drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit, gjatë konfliktit i ra arma e shërbimit në tokë, e cila u gjet më pas nga efektiv të komisariatit nr. 6 në vendngjarje. Sipas deklarimeve, sherri mes tyre ka qenë i vjetër për shkak të një borxhi të pashlyer nga ana e vëllait të punonjësit të policisë. Dy prej dhunuesve janë identifikuar nga policia dhe janë shpallur në kërkim, ndërsa po vijojnë hetimet për të identifikuar personat e tjerë të përfshirë në këtë ngjarje.